Ne kemi menduar si grupim apo pjesë e shtabit elektoral të Durrësit që është jetike për qytetarët e Durrësit të qartësojnë me transparencë qëndrimin e opozitës, Partisë Demokratike, mbi një projekt që dikush e quan zhvillimor, por në fakt është krejtësisht i mbyllur. Porti i Durrësit do të thotë 81 hektar, të cilat janë marrë nga qytetarët apo nga taksapagusit shqiptar dhe janë dhënë për neve disa oligarkëve, po kur e them të për neve është sepse ne nuk dimë asgjë, sepse është një projekt i mbyllur. Dhe duke qenë i mbyllur dhe duke mos pasur transparencë dhe duke mos ditur se çfarë ndodh aty, minimalisht afera më e madhe strategjike, dhënia e portit më të madh që mban gjithë peshën e shkëmbimeve tregtare në Republikën e Shqipërisë, duhet pa diskutim që opozita shqiptare ta bëjë transparente, pa penguar zhvillimin, por duke bërë që zhvillimi shkojë tek shqiptarët. Dhe qëndrimi jonë si Parti Demokratike i përfaqësuesve të tjerë ka qenë që 81 hektarë t'i kthehen qytetarëve të Durrësit. Kemi kërkuar që kjo deklaratë të bëhet e qartë. Qëndrosit e Bashkuar pas së afërit keni informacion? Unë ju them çfarë ka ndodhur faktikisht, nuk aludoj asgjë. Do të bëjë sekret sot Berisha, po ju bashkë komisioni të rikthe me Limin. Do i do vetëm pak. Absolutisht unë kam thënë që Partia Demokratike duhet të ecë përpara nga të shkojmë mbrapa. Dhe kjo është e qartë. Kur do të thotë do të hapi juaj rrugën në rast se do informojeni dhe ju falenderoj për këtë. Kur e kuptoni që zoti Bashkë ishte dëshirë. Unë nuk është çështja kur e kuptova. Besoj që edhe juve, si kushdo tjetër që ka pak logjik, i jep mundësi që ngjarjet të zhvillohen në kohën e duhur. Dhe unë besoj që të gjitha vendimet që kemi marrë në momentin që duam ta çojmë Partinë Demokratike drejt suksesit, drejt partnerëve strategjik, drejt perëndimit, drejt forcës së qen fituese, janë dhënë këto mundësi. Tani duhet të lexojmë që njerëzit nuk e kanë me vendimet, por e kanë me individët. Dhe nëse nuk besojnë dhe nuk kanë kredibilitet tek individët, duhen dëgjuar dhe duhet dhënë fytyra kredibël dhe besueshme. Do keni një grup kundër zotit Basha brenda PD-s? Në asnjë mënyrë ne jemi Partia Demokratike, nuk kanë lidhje fare me grupin. Faleminderit.